A e dini se çdo vit miliona njerëz përballen me sëmundje të zemrës që mund të parandalohen? Zemra juaj punon çdo ditë për ju, por apo kujdeseni ju për të? Në këtë video do të zbuloni ushqime dhe zakone që e mbrojnë zemrën tuaj, e që mund t'ju ndihmojnë të jetoni më gjatë dhe më shëndetshëm. Nga frutat e perimet e pasura me antioksidant, tek aktiviteti fizik dhe menaxhimi i stresit, çdo zgjedhje e vogël ka rëndësi të madhe për zemrën tuaj. Mos e humbisni këtë udhëzues që mund të ndryshojë jetën tuaj. 1. Pse shëndeti i zemrës është kaq i rëndësishëm? Zemra është një organ i pazëvendësueshëm. Ajo pompon gjakun në të gjithë trupin, furnizon indet me oksigjen dhe lëndë ushqyese, dhe largon mbetjet metabolike. Sëmundjet kardiovaskulare si hipertensioni, ateroskleroza, infarkti i miokardit dhe insuficienca kardiake janë dhe shkaktarët kryesor të vdekjeve në mbar botën. Shumë prej këtyre sëmundjeve mund të parandalohen me një stil jetese të shëndetshëm. Ushqim të duhur, aktivitet fizik, menaxhim të stresit dhe shmangje të zakoneve të dëmshme si duhani dhe alkooli i tepruar. Studiuesit tregojnë se vetëm duke ndryshuar disa zakone të përditshme, mund të reduktojmë ndjeshëm rrezikun e problemeve të zemrës. Ushqimet e duhura jo vetëm që furnizojnë zemrën me lëndë ushqyese, por edhe ndihmojnë në kontrollin e presionit të gjakut, uljen e kolesterolit të keq, LDL, dhe mbrojtjen e arterieve nga inflamacioni. 2. Ushqimet kryesore për një zemër të shëndetshme. A. Frutat dhe perimet. Frutat dhe perimet janë të pasura me vitamina, minerale, fibra dhe antioksidant. Antioksidantët ndihmojnë në parandalimin e oksidimit të kolesterolit, një nga shkaktarët kryesor të arteriosklerozës. Disa shembuj konkret. Mollët përmbajnë qercetin dhe pektin, që ndihmojnë në uljen e kolesterolit dhe presionit të gjakut. Boronicat dhe manaferat të pasura me antocianina luftojnë inflamacionin dhe përmirësojnë funksionin e enëve të gjakut. Spinaçi dhe lakra jeshile, burimi vitaminës K dhe magnezit, që mbajnë enët e gjakut të forta dhe elastike. B. Dritherat e plota. Dritherat si orizi integral, quinoa, tërshëra dhe gruri i plot janë të pasura me fibra dhe përmirësojnë metabolizmin e yndyrnave. Fibra ndihmon në uljen e kolesterolit LDL dhe stabilizon sheqerin në gjak, duke ulur rrezikun e diabetit që është faktor rreziku për zemrën. Yndyrnat e shëndetshme. Yndyrnat e pangopura janë aleatët kryesor të zemrës. Ato ndihmojnë në uljen e inflamacionit dhe përmirësojnë profilin lipidik. Vaji i ullirit ekstra i virgjër i pasur me acid oleik dhe antioksidant. Arrat dhe bajamet, burimi i yndyrnave omega 3 që mbrojnë enët e gjakut. Avokado ndihmon në kontrollin e kolesterolit dhe presionit të gjakut. D. Peshku i yndyrshëm. Peshqit si salmoni, sardele dhe trofta janë të pasur me acide yndyrore omega 3, të cilat parandalojnë aritmit, uljen e triglicerideve dhe inflamacionin në arterie. Dieta mesdhetare e bazuar në peshk, drithera, fruta, perime dhe vaj ulliri është provuar se zvogëlon rrezikun e sëmundjeve kardiake. E legumet. Fasulet, bizelet dhe linjat janë burime të shkëlqyera proteinash pa yndyrë të ngopur. Ato përmbajnë fibra, magnez dhe folat, që ndihmojnë në kontrollin e presionit të gjakut dhe uljen e inflamacionit. 3. Zakonet që mbrojnë zemrën. A. Aktiviteti fizik i rregullt. Shumë studime tregojnë se të paktën 150 minuta aktivitet aerobik mesatar në javë, si ecja, ciklizmi, noti ul rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Aktiviteti fizik përmirëson qarkullimin, forcon muskujt e zemrës dhe ndihmon në menaxhimin e peshës trupore. B. Menaxhimi i stresit. Stresi kronik rrit presionin e gjakut dhe inflamacionin në arterie. Teknikat e menaxhimit të stresit përfshijnë meditim, frymëmarrje të thellë, yoga dhe aktivitetet sociale që sjellin kënaqësi. Gjumi i mjaftueshëm. Gjumi i pamjaftueshëm lidhet me hipertension dhe obezitet. 7-9 orë gjumë cilësor çdo natë ndihmon në ruajtjen e shëndetit të zemrës dhe funksionit të saj optimal. Dhe shmangja e duhanit dhe alkoolit. Duhani është një nga faktorët më të mëdhenj të rrezikut për sëmundjet kardiovaskulare. Alkooli në sasi të madhe gjithashtu dëmton zemrën dhe mëlçin. Konsumi moderuar ose shmangje totale ndihmon në mbrojtjen e arterieve. E. Kontrolli i peshës dhe presionit. Mbulimi i një peshe trupore të shëndetshme dhe monitorimi i presionit të gjakut dhe kolesterolit janë hapa themelor për një zemër të shëndetshme. Ushqimi i balancuar dhe aktiviteti fizik janë çelësi. 4. Këshilla praktike për përditshmëri. Një shtoni ngjyrë në pjatë çdo portokall, e kuqe, jeshile dhe blu sjell antioksidant.
2. Zëvendësoni yndyrnat e ngopura, përdorni vaj ulliri ose avokado në vend të margarinës ose gjalpi. 3. Shmangni ushqimet shumë të përpunuara, përmbajnë krip dhe sheqer të lartë që dëmtojnë zemrën. 4. Hani më shumë peshk dhe legume, të paktën 2-3 herë në javë peshk, dhe çdo ditë legume. 5. Lëvizni çdo ditë, ecja 30 minuta çdo ditë ka efekt të fuqishëm mbrojtës për zemrën. 6. Kontrollohuni rregullisht presioni i gjakut, kolesteroli dhe sheqeri në gjak janë tregues të rëndësishëm. Strategji praktike për mbrojtjen e zemrës 1. Udhëzues për një ditë të shëndetshme për zemrën. Për të mbrojtur zemrën tuaj, nuk mjafton të dini se çfarë duhet të hani. Duhet të krijoni një rutinë ditore të balancuar. Ja një shembull i një dite të zakonshme për një zemër të shëndetshme. Mëngjesi. Një tas tërshëre me qumësht ose jogurt të ulët në yndyrë. Një grusht boronicash ose manafera. Një lugë çaji fara chia ose fara liri për omega 3. Një gotë ujë të ngrohtë me limon për të aktivizuar metabolizmin. Mëngjesi i vonshëm gësnat. Një moll ose një portokall. Një dorë ara ose bajame. Dreka. Sallat me spinaq, rukola, domate, kastravec, karota dhe avokado. Peshk i pjekur në furrë me një lugë vaj ulliri dhe limon. Një copë bukë integrale. Pasdite snat. Karota të prera, selino ose domate cherry. Një gotë çaj jeshil pa sheqer. Darka. Supë perimesh me bizele dhe fasule. Pule zier ose tofu, e kombinuar me quinoa ose oriz integral. Perime të pjekura në furrë me vaj ulliri dhe barishte. Një copë frut, si një pjeshke ose dardhë. Ky plan i thjesht ushqimi përmban fibra, vitamina, minerale, yndyrna të shëndetshme dhe proteina pa yndyrë të ngopur, që ndihmojnë në uljen e inflamacionit dhe përmirësimin e shëndetit kardiovaskular. 2 receta të shëndetshme për zemrëna, sallat super antioksidante. Përbërës: 2 gota spinaq të freskët. Gotë manaferash, boronica, mjedra, manafera. Gotë ara të thërmuara. Avokado të prerë në copa. Një lugë çaji vaj ulliri ekstra i virgjër. Limon, krip dhe piper për shije. Udhëzime: lani dhe përzieni të gjitha perimet dhe manaferat në një tas. Shtoni arat dhe avokadon. Rridhni vajin e ullirit dhe lëngun e limonit mbi sallat. Shtoni krip dhe piper sipas dëshirës. Shërbejeni me një herë për një vakt të shëndetshëm për zemrën. B. Salmoni pjekur me barishte dhe limon. Përbërës: 200 g salmoni freskët. Një lugë vaj ulliri. Limon dhe hudhër të coptuar. Borzilok dhe koper për aromë. Udhëzime: vendosni salmonin në një tepsi të lyer me vaj ulliri. Shtoni hudrën, limonin dhe barishtet sipër. Piqni në 180 për 15-20 minuta. Shërbejeni me një sallat të freskët ose perime të pjekura. Smoothie i fuqishëm për zemrën. Përbërës: 1 banane. Gotë spinaq. Gotë boronica. Një lugë çaji fara liri. 200 l qumësht bajame pa sheqer. Udhëzime: vendosni të gjithë përbërësit në blender. Përzieni derisa të krijohet një masë homogjene. Konsumoni me një herë një pije e pasur me antioksidant dhe omega 3. 3. Zakone të përditshme që forcojnë zemrëna, aktiviteti fizik në çdo kohë. Ecja 30 minuta në ditë është e mjaftueshme për shumicën e njerëzve. Ngjitja e shkallëve në vend të ashensorit forcon muskujt dhe përmirëson qarkullimin. Yoga dhe stërvitje e lehtë ndihmojnë në menaxhimin e stresit dhe përmirësimin e elasticitetit të arterieve. B. Menaxhimi i stresit. Praktikoni frymëmarrje të thellë ose meditim 10-15 minuta në ditë. Merrni kohë për aktivitete që ju sjellin kënaqësi, si leximi, shëtitjet në natyrë ose takime me miq. Skujdesi për gjumin. Zgjidhni një rutinë gjumi të rregullt, duke shkuar në shtrat dhe zgjuar në të njëjtën orë çdo ditë. Qëndroni larg pajisjeve elektronike të paktën 30 minuta para gjumit. Krijoni një ambient të qetë dhe të errët në dhomën e gjumit. 4. Strategjitë për mbrojtjen e zemrës gjatë punës dhe rutinës. Shmangni ulur shumë gjatë gjithë ditës, çdo një orë bëni një shëtitje të shkurtër ose stërvitje të lehtë. Zëvendësoni pijet e gazuara dhe sheqerosura me ujë ose çaj jeshil, kjo ndihmon në kontrollin e sheqerit dhe peshës. Planifikoni vakte të shëndetshme në punë, të paktën një sallat ose supë perimesh çdo ditë. Mbani një ditar ushqimi, regjistrimi i asaj që hani ndihmon të kuptoni më mirë zakonet dhe të bëni ndryshimet të duhura. Studime, histori reale dhe plan praktik 7 ditor 1.
studime dhe statistika që tregojnë rëndësinë e ushqimit dhe zakoneve të shëndetshme. Një studim i botuar nga American Heart Association tregon se njerëzit që ndjekin dietën mesdhetare kanë rreth 30 më pak rrezik për sëmundje kardiovaskulare sesa ata që konsumojnë ushqime të përpunuara dhe yndyrna të ngopura. Sipas të dhënave të World Health Organization (WHO), aktiviteti fizik i rregullt mund të ulë rrezikun e sëmundjeve të zemrës deri në 20-35%. Një analizë e madhe mbi 250.000 njerëzve tregoi se përdorimi i arrave, vaj të ullirit dhe peshkut 2 herë në javë redukton ndjeshëm inflamacionin dhe kolesterolin e keq, LDL. Menaxhimi i stresit dhe gjumi i mjaftueshëm lidhen direkt me shëndetin e zemrës. Individët që flen më pak se 6 orë çdo natë kanë një rrezik 50 më të lartë për hipertension dhe sëmundje kardiake. Këto statistika tregojnë qartë se zakonet e vogla të përditshme kanë efekt të madh në mbrojtjen e zemrës dhe parandalimin e sëmundjeve. 2. Historitë reale të njerëzve që ndryshuan jetën e tyre. Rasti i Arditit. Arditi, 45 vjeç, kishte probleme me hipertension dhe kolesterol të lartë. Pas këshillave nga mjeku dhe ndryshimit të dietës, filloi të konsumonte më shumë fruta dhe perime çdo ditë. Zëvendësoi mishin e përpunuar me peshk dhe pul. Ecja 30 minuta çdo ditë u bë zakon i përditshëm. Rezultati: pas 6 muajsh presioni i gjakut u normalizua dhe kolesteroli ra 25 Zemra e tij u forcua dhe ndjeu energji të shtuar. Bë historia e Anës. Ana, 52 vjeçe, punonte në zyrë dhe ushqeheshin kryesisht me ushqime të përpunuara. Ajo filloi të pi ujë dhe çaj jeshil në vend të lëngjeve të gazuara, të bëj yoga dhe frymarrje të thellë çdo mëngjes, të konsumoj më shumë arrat, dritherat dhe perimet e freskëta. Rezultati: pas një viti ndjeu reduktim të stresit, humbi peshë dhe analizat e saj të zemrës treguan përmirësim të madh në profilin lipidik dhe presionin e gjakut. Këto histori tregojnë se ndryshimet e vogla, të qëndrueshme, bëjnë një ndryshim të madh për zemrën. 3. Plan 7 ditor për një zemër të shëndetshme. Ky plan kombinon ushqim të pasur me fibra, antioksidant dhe yndyrna të shëndetshme, me aktivitet fizik të moderuar dhe zakone të shëndetshme. Dita mëngjesis nas drekas nas darka aktiviteti e hëntërshër me boronica dhe faraqianimo sallat spinaq, pule pjekurar baja me sup perimesh, quinoa 30 minecie mart smothje me banane, spinaq, boronica karota të prera peshki pjekur, sallat e çaj jeshil tofu, perime të pjekura yoga 20 mine mërkuromnet me vezë dhe domatenj portokall fasule, sallat me rukolar baja me pul, oriz integral, brokoli 30 minecie e intetërshër me dardh dhe fara lirinj pjeshk salmon, sallat jeshile çaj. Jeshil sup perimesh, tofu shëtitje 20 mine premte smothje me spinaq, avokado, boronica karota ose selino sallat me quinoa dhe legume një dorë ara peshki pjekur, perime të pjekura yoga 20, 30 mine shtunomnet me spinaq dhe kërpudha një moll pul, sallat me domate dhe avokado qa jeshil fasule. Perime të pjekura 30, 20 minecie djeltërshër me fruta dhe arat një portokall peshk, sallatar baja me sup perimesh, quinoa shëtitje në natyrë një orë. Ky plan është i përshtatshëm për të gjithë, duke ofruar një balancë midis ushqimit të shëndetshëm dhe aktivitetit fizik, për të mbrojtur zemrën nga sëmundje. 4. Strategjitë për të bërë ndryshime të qëndrueshme. Filloni me një zakon të ri çdo javë, PSH. Të hani një sallatë çdo ditë ose të bëni 20 minuta ecje. Përdorni ditar ushqimi dhe aktiviteti për të monitoruar progresin. Bashkohuni me grupe mbështetëse ose miq që ndjekin të njëjtin stil jetese. Fokusohuni tek përparimet e vogla, jo tek rezultatet e menjëhershme. Çdo zgjedhje e shëndetshme ka rëndësi.